Sulmi me makinë bomb në veri të Sirisë lë të vrarë të paktën 12 persona. Amerikanët të ndarë mbi procesin e hetimit presidentit Trump nga demokratët e Kongresit. Vdes autori dyshuar i sulmit në një shkollë të mesme të Kalifornisë. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Jam Rodina Dervishi. Në këtë emision do të ndiqni një intervistë me analistin James Hooper, i cili thotë se një marrëveshje Kosovë-Serbi ekziston, por vështirësia është tek zbatimi i saj. Në Tiranë, presidenti Ilir Meta ftoi sot për një takim partitë e opozitës mbi situatën dramatike ku gjendet Shqipëria, siç u shpreh ai. Një reportazh nga Tropoja do të na njohë me dy vëllezër shqiptar amerikanë të cilët kanë investuar në vendindjen e tyre në industrinë e nxjerrjes së kromit. Do të flasim sonte edhe për arbreshët e New Orleansit, këtu në Shtetet e Bashkuara, çfarë ruajnë nga identiteti i parëve dhe si e kujtojnë ata këtë trashëgimni. Qëndroni me ne. Aktivistët e opozitës siriane dhe Ministria Turke e Mbrojtjes thonë se një makinë bomb shpërtheu sot në një qytet në veri të Sirisë duke vrarë të paktën 12 persona dhe duke plagosur disa të tjerë. Observatori sirian për të drejtat e njerëzit me qendër në Britani njoftoi se 14 njerëz, përfshirë 9 civil, u vranë në qytetin Al-Bab në provincën Aleppo. Qendra e medias në Aleppo tha se 12 njerëz u vranë nga shpërtimi në një pjesë të ngarkuar të qytetit pranë një stacioni autobusi. Ministria Turke e Mbrojtjes fajsoi milicin kurde për shpërthimin të njohur si njësitë e mbrojtjes popullore. Nuk është e pazakontë që të jepen shifra të ndryshme të viktimave në pasojat e menjëshme të këtij lloji sulmi. Sulmet e muajit të kaluar kanë ardhur në mes të një inkursioni të zgjeruar turk në Sirinë verilindore kundër qytetarëve dhe fshatarëve të kontrolluar nga kurdët përgjatë kufirit me Sirinë. Miliona Amerikanë po ndjekin seanca dëgjimore në Kongresin Amerikan lidhur me procesin për shkarkimin e presidentit Donald Trump. Korrespondenti i Zërit Amerikës Michael Sullivan njofton nga qyteti i Los Angelesit në Kaliforni se disa votues e mbështesin procesin, ndërsa të tjerët pajtohen me zotin Trump se ai është i motivuar politikisht. Ndër çështjet e diskutuara të mërkurën të premten, ishte edhe ajo nëse zoti Trump e kushtozoi ndihmën ushtarake për Ukrainën me rihapjen e hetimeve për veprimtarinë e biznesit të djalit të kundërshtarit të tij politik, demokrati Joe Biden. Presidenti i ka quajtur hetimet ndaj tij një gjë e shtrigash. Askush nuk ka parë diçka të tillë. Në historinë e vendit tonë nuk ka ndodhur një turp si ky që po vazhdon tani. Një banor nga qyteti Seattle pajtohet me presidentin. Është qesharake dhe dëmton vendin, bën që njerëzit të mos besojnë në media dhe tek politikanët. Një kritik i presidentit thotë se seancat janë të nevojshme. Ai erdhi nga Kalifornia në Washington për të parë nga afër procesin. Duhet të tregojmë mbështetje për vlerat demokratike dhe vlerat amerikane. Studentët e Universitetit të Kalifornisë së Jugut ndoqën në televizion seanca dëgjimore. Si votues e re, po përpiqem të jem më informuar se si funksionon procesi elektoral dhe kryesisht se si procesi i shkarkimit do të ndikojë tek zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Të tjerët e shohin si një dramë politike. Më pëlqen një seancë e mirë gjyqësore, është kënaqësi ta ndjekësh. Për të tjerët, një shans për të ndarë faktin nga emocioni. Po përpiqem të përqendrohem tek provat që ofrohen dhe dëshmitë larg këndvështrimit emocional. Gjysma amerikanëve e mbështesin procesin, më shumë se 40% janë kundër. Për çiftin Regina dhe Jay Rice, ky është procesi i tretë për shkarkimin e një presidenti. Jemi që nga koha e Watergate, nuk erdhëm për Nixonin dhe as për Clintonin, por vendosëm që ta ndjekim këtë. Ndoshta mund të mos futemi në seancë, por do ta provojmë. Shkarkimi kërkon që dhoma e përfaqësuesve të miratojnë nenet për heqjen nga detyrat e presidentit dhe shpalljen e tij fajtor nga Senati, gjë që nuk ka gjasa të ndodhë duke patur parasysh shumicën republikane në Senat.
Autoritetet në Kaliforni njoftuan se 16 vjeçari që hapi zjarr në një shkollë të mesme të Kalifornisë duke vrarë 2 persona ka vdekur. Pas sulmit ai u vetëqëllua në kokë dhe nuk arriti të mbijetoj plagëve të marra. Policia nuk ka arritur ende të përcaktoj motivet e kësaj ngjarjeje. Policia njoftoi se 16 vjeçarin Nathaniel Berhow vdiq në spital të premten pasdite. Autori i dyshuar i sulmit qëlloi të njëjtën me një pistolet gjysmë automatike 5 nxënës të shkollës në të cilën studionte edhe vetë, duke vrarë 15 vjeçarin Grace Ann Mulberger, si dhe 14 vjeçarin Dominic Blackwell. Policia tha se Nathaniel Berhow, i cili mbushi 16 vjeç pikërisht ditën e sulmit, e përdori plumbin e fundit të armës për të qelluar veten në kokë. No motive or rationale has yet been established for the subject's assault. Nuk kemi arritur ende të përcaktojmë një motiv rreth arsyeve të këtij sulmi. Nuk kemi gjetur ndonjë manifest apo shënim të tij për vetvrasje për të identifikuar qartë motivin që qëndron pas këtij sulmi. Nathaniel Berhow hapi zjarr në mjediset e jashtme të shkollës mesme Saugos, e cila ndodhet rreth 65 kilometra në veri të Los Angelesit. Nga ajo që dim, personat që u sulmuan ishin të rastësishëm. Nuk ka pasur asnjë marrëdhënie mes së dyshuarit për sulmin dhe viktimave të tij. Shokët e klasës e kanë përshkruar Nathaniel Berhow si një djalë të qetë e të shoqërueshëm. Ata thanë se ai ishte antar i grupit Boy Scout si dhe i skuadrës së atletikës së shkollës. Në Tiranë, presidenti Ilir Meta ftoi për një takim partitë e opozitës mbi situatën dramatike ku gjendet Shqipëria, siç u shpreh ai. Shumica socialiste miratoi në parlament një rezolut ku e quan të pavlefshëm dekretin e fundit të presidentit për një emërim në gjykatën kushtetuese. Ndërsa opozita shpreh shqetësimin se qeveria po kap gjithë pushtetet dhe po shtrembëron reformën në drejtësi. Korrespondenti Liriana Golli njofton nga Tirana. Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta ftoi sot partitë e opozitës së bashkuar në një takim për të diskutuar mbi situatën dramatike në të cilën ndodhet vendi dhe pasojat e saj të paparashikueshme. Kështu u shpreh presidenti Meta në ftesën që i dërgoi kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe 8 drejtuesve të tjerë të partive alate të tij, me lutjen që takimi të mbahej sa më shpejt përpara të mërkurës. Zoti Meta njoftoi dje se do të kallëzojë penalisht në prokurori të ënën kryetarin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Ardian Dvorani për shpërdorim detyre dhe përvetësim të titullit apo detyrës shtetërore gjatë procedurave për zgjedhjen e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Parlamenti me shumicë socialiste miratoi dje një rezolutë sipas të cilës dekretimi i zonjës Marsida Xhaferllari si antare e gjykatës kushtetuese nga presidenti Meta është vlerësuar si një akt i pavlefshëm dhe i paprecedent dhe një përpjekje për të bllokuar dhe zvarritur procesin e formimit të gjykatës kushtetuese. Ky është një konflikt i radhës i shkaktuar nga i njëjti burim konflikti për të njëjtat arsye që dihen, por unë nuk mendoj që ne duhet të përfshihemi më tej në këtë konflikt dhe nuk mendoj që ky konflikt është një konflikt që mund zgjidhet me betejë dhe me polemika në fushën e komunikimit, pasi natyrisht njerëzit duan të tjera gjëra dhe unë dua që njerëzit t'u japim gjërat që ata duan. Ndërkaq opozita ka nisur një seri takimesh në qytete dhe krajina ndryshme të vendit për të shmangur, siç u shpreh kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, rikthimin e regjimit komunist në Shqipëri nga bijtë e atyre që dje ngritën dhe zbatuan diktaturën ndaj popullit shqiptar. Ky regjim na e ka kthyer në aktualitet. Në çdo aspekt, që nga shkelja e ligjit me të dyja këmbët, që nga kapja çdo institucioni, që nga vendosja e gjithë pasurive të vendit në funksion të një grushti njerëzish që nuk janë më shumë se sa byroja politike para 30 vitesh. Sa një kalçeto janë, më thanë në Shkodër. Nuk e di a ndoqët atë bashkëbisedimin që pata me Rinin. Sa një kalçeto, gjithë Shqipëria punon për një kalçeto pushtetarësh të korruptuar, oligarkësh dhe kriminalësh. Polemikat mes presidentit Meta dhe opozitës si dhe reagimet e opozitës u ashpërsuan veçanërisht këto ditë me rastin e zgjedhjes së antarëve të reja të gjykatës kushtetuese. Kjo e fundit duket ka njohur si antare të saj zonjën Marsida Xhaferllari, kandidaten e emëruar nga presidenti Ilir Meta. Gjykata i ka dërguar presidentit edhe parlamentit
listën me anëtarët e vet që plotësojnë kushtet për të qenë pjesë e saj, ku mungon emri zonjës Arta Vorpsi, e cila u konsiderua e zgjedhur automatikisht si e para e listës dërguar nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, zyrtari i Departamentit Amerikan të Shtetit dhe analisti James Hooper tha se një marrëveshje Kosovë-Serbi ekziston, por vështirësia është tek zbatimi i saj. Zoti Hooper, i cili ka përvojë në negociata diplomatike dhe në çështjet e Ballkanit, i tha kolegut Ilir Ikonomi se nuk mund të arrihet një marrëveshje gjithëpërfshirëse mes Kosovës dhe Serbisë pa shkëmbime territoriale. Mr. Hooper, Kosovo is under pressure to resume talks with... Zoti Hooper, Kosova është nën presion për të rifilluar bisedimet me Serbinë, megjithëse nuk e ka formuar ende qeverinë e re. Ndërkohë Serbia pritet të mbajë zgjedhje në prill të vitit të ardhshëm. Sa e mundur është të rifillojnë bisedimet në rrethana të tilla? Well, I thought they had already agreed to resume talks, to resume the dialogue. Unë kisha menduar se ishte rënë dakord të rinisnin bisedimet për të rifilluar dialogun. Nëse me pyetje nënkuptoni sa e mundur është të arrihet një marrëveshje në këto bisedime, duke pasur parasysh rezultatin e zgjedhjeve në Kosovë dhe duke pasur parasysh zgjedhjet e ardhshme që do të mbahen në Serbi, unë mendoj se me të vërtet ka shumë gjasa që ata të arrijnë një marrëveshje. Madje unë besoj se praktikisht ata tashmë e kanë një marrëveshje. In fact, for all intents and purposes, for all practical purposes, I believe they already have an agreement. Po ne nuk dim asnjë detaj. I think many of the details came out. Unë në fakt mendoj se shumë nga detajet dolën, disa prej tyre dhe të pasakta. Dhe kosovarët kur nuk patën shansin të votojnë për këtë marrëveshje, të vendosnin për këtë marrëveshje. Nuk ka pse të përsërisim gjithë historinë e asaj që ndodhi, por unë mendoj se presidenti Thaçi kishte rënë dakord që dialogu të rifillonte pa kushte, dhe unë mendoj se ishte një veprim shumë i arsyeshëm për të ecur përpara, që të kemi një marrëveshje gjithëpërfshirëse, sepse nëse nuk lëvizin drejt një marrëveshje gjithëpërfshirëse, ekziston rreziku që dritarja e mundësisë të mbyllet, dhe nëse kjo ndodh nuk do të ketë një marrëveshje gjithëpërfshirëse për një kohë të pacaktuar. And there won't be a comprehensive agreement indefinitely. Why would do të mbyllet dritarja e mundësisë? Because you have to have Sepse duhet të kesh dy partnerë që të funksionojë. Duhet të kesh partnerë në Kosovë që janë të gatshëm të negociojnë një marrëveshje të tillë dhe të cilët kuptojnë premisën e kësaj marrëveshjeje, të kuptojnë se çfarë është e arsyeshme të presin nga Serbia dhe ato që nuk mund t'i marrin prej saj. Dhe duhet të kesh dikën në Serbi i cili është i gatshëm ta bëjë këtë me Kosovën. Besoj se është më e lehtë të gjesh një partner të tillë në Kosovë sesa në Serbi. Por të dyja palët duhet të bien dakord për këtë valle, përndryshe nuk ka marrëveshje. Dhe kjo do të jetë vështirësia për Kosovën dhe mendoj në veçanti për zotin Kurti, sepse ai shihet si dikush që ka marrë një pozicion të linjës së ashpër. Ai do të zbulojë se në fakt ka tashmë një marrëveshje dhe se nuk do të jetë në gjendje të ndryshojë këto kushte. Nuk bëhet fjalë thjesht të kërkohet që Serbia të japë më shumë. Kjo do të ishte më e thjeshta. Në fakt serbët mund të thonë që kosovarët duhet të japin më shumë. Kjo ndodh gjithmonë në negociata. Whether there was a deal or not, Do të mbetet një mister nëse ka patur një marrëveshje apo jo, meqense detajet nuk janë thënë zyrtarisht. Por cili mendoni se do të jetë roli i Shteteve të Bashkuara në bisedime, tani që ata kanë dy të dërguar të posaçëm, një për Ballkanin dhe një direkt për bisedimet, ambasadorin Grenell. A do të jenë ata në gjendje të shpejtojnë procesin? be able to speed up the process? If you have in this situation, I think Unë mendoj se si ndihmës sekretari i shtetit Philip Ricker, ashtu edhe Matthew Palmer që është i dërguar i posaçëm për Ballkanin, për bisedimet Serbi-Kosovë janë shumë të efektshëm në punën e tyre. Janë shumë profesionistë, kanë ndërmjetësuar negociata në të kaluarën. Kam shumë besim tek ta. I would be very confident. Personi tjetër është ambasadori Grenell. Ambassador Grenell, this adds a wild card. Ambasadori Grenell shton një element. Nuk jam i sigurt. Ai mund të jetë shumë efektiv. Unë nuk e kam takuar ndonjëherë, nuk e njoh. Di vetëm që është ambasador në Gjermani. Por të kesh një ambasador amerikan në një vend evropian, të cilit i jepet edhe një rol i veçantë në çështjen e Serbisë dhe Kosovës, kjo krijon dyshimin se këtu ka interesa politike, jo vetëm interesa të politikës së jashtme apo të sigurisë kombëtare, por edhe të tjera. Ju min të brendshme keni fjalën?
Yes. Po, ngjall dyshime për një gjë të tillë. Shpresoj që arsyeja të ketë qenë sepse Washingtoni dëshironte të rriste shanset që Gjermania të jetë më akomoduese, më elastike dhe më mbështetëse për një marrëveshje midis Kosovës dhe Serbisë, sepse herën e fundit ata e hodhën poshtë marrëveshjen gjithëpërfshirëse. Sipas mendimit tuaj, ç'formë do të ketë një kompromis, një marrëveshje gjithëpërfshirëse me Albin Kurtin në pushtet dhe a ekziston ende ideja e shkëmbimit të territorit? Nuk mund të ketë marrëveshje gjithëpërfshirëse pa një element territorial. Nuk e di se cila do të jetë pikpamja e Albin Kurtit. Pikpamja si një udhëheqës i një partie opozitare është diçka tjetër. E kuptoj pikpamjen e tij në atë rol. Cili do të jetë këndvështrimi i tij në postin e kryeministrit? Këtë nuk e di dhe nuk dua të spekuloj. Por mendoj se ai do të gjendet përballë realitetit dhe për të mund të jetë një realitet i vështirë për t'u pranuar. Realiteti është se marrëveshja tashmë është negociuar. Marrëveshja ekziston, në thelb është rënë dakord. Për shkëmbim territoresh? Including a territorial exchange, but not only a territorial exchange, but including... Përfshir një shkëmbim territorësh, por jo vetëm shkëmbim territorësh, por duke përfshirë edhe antarësimin në OKB. Realiteti është se kjo nuk do të ndryshojë dhe nuk e di se si Albin Kurti do të reagojë për një gjë të tillë si kryeministër. E përsëris, se nuk mund të ketë një marrëveshje gjithëpërfshirëse ndërmjet Kosovës dhe Serbisë pa një element territorial. There has to be a territorial component. How come the United States is not pushing? Atëherë, pse Shtetet e Bashkuara nuk po bëjnë presion për këtë? Zoti Palmer nuk e ka përmendur. Ai ka thënë u takon palëve. He says it's up to the parties. That's what they're saying now. And it has been worked out. Kjo është ajo që po thonë tani dhe ajo në fakt është zgjidhur mes palëve, mes zotit Vučić dhe zotit Thaçi. Mund të ketë disa gjëra të vogla për t'u zgjidhur, por në thelb është rënë dakord për këtë marrëveshje. Njerëzit që nuk kanë përvojë me negociata nuk kuptojnë diçka. Kritikët e marrëveshjes në Kosovë dhe kritikët e marrëveshjes në Serbi mbajtën të njëjtin qëndrim. Duhet të përfitojmë më shumë. Nuk mund të ketë ndryshim territori, kufit janë të përcaktuar. Nëse të marrësh më shumë, është baza mbi të cilën hyn në negociata, kjo nuk të çon në një marrëveshje. Por nuk mund të sigurosh zbatimin kur kërkon më shumë për vete. Dhe është e njëjta gjë me Serbinë. Ata duhet të garantohen që Kosova të marrë mjaftueshëm që kjo marrëveshje të pranohet në Kosovë. Yeah, but the popular sentiment... Po, por ndjenja popullore është mjaft e fortë kundër një marrëveshje që përfshin shkëmbim territoresh. And this is a genuine problem. Dhe ky është një problem i mirëfillt. Dhe kjo ndoshta është një nga arsyet që amerikanët nuk kanë thënë shumë sepse janë duke pritur për fazën e zbatimit. Ajo që duhet të shohim në Kosovë dhe mendoj se është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe ishte një problem i madh në të kaluarën, është se marrëveshja nuk u bë publike kurrë plotësisht dhe njerëzit kurrë nuk patën asnjë shans ta votojnë atë. Qeveria nuk pati me të vërtetë një shans ta mbronte atë, kështu që gjithnjë është e lehtë të sulmosh një marrëveshje të panjohur, kushtet e së cilës nuk i njeh. You don't have the terms. Mr. Huber, thank you very much. Thank you. Gjatë 30 viteve të fundit një numër jo i vogël personazh dhe familjesh janë larguar nga Shqipëria drejt emigracionit, por ka edhe prej atyre që janë kthyer në vendlindje duke investuar përfitimet e ardhura me punën e tyre në imigracion. Të tillë janë edhe vëllezërit Muja nga Tropoja që kanë investuar në industrinë e nxjerrjes së kromit, që e ka bërë kompaninë e tyre një nga më të rëndësishmet në këtë fushë. Korrespondenti i Zërit Amerikës Solo ka përgatitur kronikën. Pas një investimi disa vjeçar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, vëllezërit Muja janë kthyer në vendlindjen e tyre në Tropoj, duke investuar në industrinë e nxjerrjes së kromit në zonën mineralmajse të Ptyqit. Qëllimi jon, thos Sahiti, është i kthejmë vendlindjes atë që i kemi borxh. Ne jemi rritur në këtë zonë, qëllimi ynë kur kemi ikë në Amerikë ka qenë të sjellim të mira për familjen. E pam që mundësia në Shqipëri është shumë e madhe në industrinë minerale, kemi studiuar me shumë vëmendje. Punuam shumë në Amerikë, sollëm djersën tonë në këtë vend të bekuam dhe kemi bërë të mundur që të punësojmë gjithë njerëzit në këtë zonë me kushte jashtëzakonisht mira pune. Ky është një qëllim që t'i kthejmë Shqipërisë atë që i kemi borxh si djem kësaj toke, t'i kthejmë investimet para të fituame me djers, me dinjitet në Amerikë dhe të bëjmë të mundur zhvillimin e kësaj zone minerale.
Minjera kromit në Zogaj gjendet rreth 60 km larg qytetit Bajramçur. Sajit Muja, i cili drejton kompaninë, thosë se gjatë 10 viteve të fundit, kompania ka investuar shumë në shfrytëzimin dhe zhvillimin e minjerave në zonën e Ptyqit, si dhe në zbulimin e rezervave të reja. Vetëm në minjerën e Zogajve deri tani kompania ka prodhuar rreth 1 milion ton mineral kromi. Është një mineral që i ka sjell kombit shqiptar miliarda dollar, do të sjell kombit shqiptar të ardhura për mijëra vite që po vinë, me investime që po bëjnë, janë investime për të ardhmen, se po zbulojmë krome, po hapim minjera të reja. Është një mineral që ka një rëndësi jashtëzakonisht të madhe ekonomike, po edhe politike. Nuk ka në Evropë krom, nuk ka Amerika krom, nuk ka Kina krom, ne kemi kromin më cilësor në botë, na forcon ne si shqiptar pozicionin tonë ekonomik, gjithashtu edhe politik. Në vendin ku operojmë, këto gjithë janë të punësuar me kushte jashtëzakonisht të mira bashkëkohore, me një orar 4 deri në 5 orë në ditë, me rroga më të mira të rajonit, dhe do të sjellin më shumë prosperitet, kur gjithë kjo sasi kromi do të vijë në punë e të bëjnë produkte nga kromi i Shqipërisë. Në kompaninë e vëllezër e Muja janë punësuar dhe një numër inxhinierësh dhe specialistësh që drejtojnë punën në minjera dhe në procesin e zbulimit të vendburimeve të reja. Inxhinieri gjeolog Stak Vukaj, me një përvojë 40 vjeçare, thosë se masivi mineral majtës i Tropojës prej 440 kilometrash është më i madhi në Shqipëri dhe se minjera e Zogajve e vëllezërve Muja është pjesë e rëndësishme e këtij masivi. Jemi në këtë pjesë që administrohet nga vëllezërit Muja shqiptar amerikan, të ardhur me një vullnet shumë të madh, të cilët kanë gjetur një gjuhë shumë të mirë, edhe me punësit, edhe thithjen e specialistëve, edhe sot kanë arritur në mbajtje një ekuilibër të plot në zërin e punimeve. Punimeve kapitale, punimeve përgatitore, punimeve shfrytëzimit, edhe të nxjerrjes. Kjo minjerë i ka kushtuar shumë kujdes, edhe ta drejtues, punësve, sigurimin e kushteve, edhe rritjen e mekanizimit. Kemi arritur prodhim deri në 350 ton ditë në vetëm kanë tokë. Pa përjashtuar 1-2 ton nga sipërfaqja. Zona mineral majtëse e Ptyqit në rrethin e Tropojës, ku gjenden minierat e Pacit, Kamit, Kepenekut dhe Zogajve, përshkohet nga një rrugë pa asfaltuar me gjatësi rreth 20 km, hapur që në vitin 1928. Banorët dhe specialistët thonë se minierat e kësaj zone po i sjellin shtetit përfitime të shumta, ndaj investimi i tij për asfaltimin e kësaj rruge është i nevojshëm. Nuk është problemi vesh për komunitetin e Zogajve, po janë edhe hasi ty hangër buktu në këtë minierë. Po du me thonë, na ka ardhur njëhem shumë të madhe si firmë. Po mos të ishte kjo, do të ishte gjendja shumë katastrofe, se pa punësi shumë e madhe ashtu. Kem një rrugë, është e ba me kam qaf prush, qysh në 39 e ka ba italiani. Nuk ka vu dorën të fare, besoj që e keni pa edhe vetë në çfarë lloj mënyre është, sa edhe njerëzit kur na vinë musafirët, na marrin telefon, dalim i marrim me makina se nuk i futin makinat e veta këtu. Zoti Muja thosë se prej 5 vitesh, kompania ka sjellë shkencëtar nga Japonia, Gjermania, Amerika, Polonia dhe Kina për zbuluar minjera të reja në këtë zonë. Kjo ka mundësuar zbulimin e rezervave të konsiderueshme të kromit me përqindjen më të lartë në botë, si dhe të mineralit të magnezit, çka përbëjnë një perspektivë të madhe jo vetëm për kompaninë. Synimi jonë për të ardhmen është që prodhojmë, të bëjmë produkte kromi, magnezi, titani në Shqipëri, të prodhojmë këtu, të punësojmë shqiptarët. Kjo është toka për kilometra katror me pasur e Evropës, të kthejmë punën, të kthejmë dignitetin shqiptarëve, mos të shkojmë rrugëve që të kërkojmë punë, po të punojmë këto me rroga më të mira se të perëndimit, ta zhvillojmë këtë industrinë maksimum. Vëllezërit Muja thonë se kanë ardhur në Shqipëri me moton për të kontribuar për vendlindjen dhe jo për të përfituar nga shteti shqiptar, të cilit nuk i kanë kërkuar asnjë ndihmë financiare, por vetëm mbështetjen me infrastrukturën dhe krijimin e një klime të mirë për biznesin. Për Zërin e Amerikës, nga minjera e Zogajve në Tropoj, Pëllum Sulo. Çdo vit në fillim të nëntorit, një grup banorësh të New Orleansit mblidhen në katakombet e famshme të qytetit në një ritual tradicional. Grupi përket shoqatës Kontesa Antelina, përbërë nga trashëgimtarët e arbëreshëve nga Sicilia, të ardhur në Shtetet e Bashkuara në fund të shekullit 19 dhe në fillim të shekullit 20. Kolegi Ardita Dunellari ndoqi ceremoninë dhe foli me pasardhësit e arbëreshëve të New Orleansit. Çdo nëntor mes katakombeve me Atërej, një festë shpaloset me lutje për të parët,
Me dolli, shaka e biseda mes një grupi banorësh të New Orleansit. Disa prej tyre janë kushrinj, të tjerët të njohur, të gjithë të lidhur nga një e kaluar e përbashkët. Ata janë trashëgimtar të emigrantëve nga fshatra arbreshe në Siçili. Lisa Gorgës shpjegon si zbuloi identitetin arbresh të gjyshit. Growing up, I just thought I was Italian, then I found out I was Sicilian, then I found out he indeed was Albanian. Kur isha e vogël mendoja se isha italiane. Mësova se isha siciliane, pastaj më treguan se gjyshi ishte arbresh, shqiptar. My paternal great-grandparents are both... Toni Foto tregon për stërgjyshrit nga babai të ardhur me fëmijët nga Kontesa Entelina në fund të viteve 1800. Ata dallonin nga prindrit e nënës të cilët ishin italian, por jo arbresh, thot Toni. Both English and arbresh. Flisnin anglisht dhe arbresh, nuk flisnin italisht. Gjyshrit e tjerë që kishin ardhur gjithashtu nga Italia nuk kuptonin asnjë fjalë që ata thonin. Arbreshët filluan të mrrinë në New Orleans që në fund të viteve 1800, duke sjell gjuhën, kulturën dhe fenë e identitetin unik. Lutjet e udhëhequra nga prifti ortodoks, prifti koptik dhe ai katolik janë një sintezë rrugtimit në përhistori dhe identitetit unik që arbreshët e ruajtën për shekuj në Itali, jehona e së cilës vazhdon të ndjehet në New Orleans. Historiani i shoqatës Kontesa Entelina, Justin Lance Skiro, tregon se pronarët e plantacioneve u paguanin biletën e anijes bujqve sicilian për të mbushur vendet e lëna bosh nga sklevrit që fituan lirin. Prurje të tilla krijuan një traditë të fortë tregtarësh e zejtarësh sicilian në New Orleans, shumë prej të cilëve me origjinë arbreshe. Nevoja i solli arbreshët në New Orleans. Fati i vendosi në një qytet që kishte pritur e asimiluar komunitete të pafundme etnike. Profesori i historisë Lawrence Powell tregon se i mbërthyer në një rrip toke mes kënetës dhe lumit Mississippi, New Orleansi nuk lejonte ndarje racore etnike. So there were no ethnic ghettos. Everybody's mixed together. Të gjithë jetonin bashk, njerëzit shkëmbenin receta nga gardhi i oborrit, kalonin kohën përjashta në shoqëri pasi nuk kishte kondicioner. Në New Orleans njerëzit jo vetëm mësuan të mbijetojnë, por të krijojnë një kulturë për të shijuar jetën, në një qytet ku jetonin në buzë të katastrofës, kur Mississippi mund të dilte në çdo moment nga shtrati i t'i përpinte, ata mësuan të gëzojnë të tashmen. Gjykatësi në pension, Salvador Mule, kujton gjyshrit e tij, të cilët vendosën të emigrojnë në New Orleans së bashku me fëmijët. Ai kujton se si në fëmijëri dëgjonte gjuhën arbreshe. Kur shkonin për të parë gjyshrit, prindrit flisnin me ta në gjuhën arbreshe, që të mos i kuptonim ne fëmijët. So they never did teach us, and they never talked to us in Albania. Gjenerata më e vjetër përpiqet të tërheq brezat e ri në këtë traditë. Presidenti i shoqatës Gasper Skiro beson se këto aktivitete ofrojnë më shumë se sa thjesht një mundësi për të mbledhur e për të kujtuar të afërmit që nuk janë më. Lisa është përpjekur të mësojë më shumë për të kaluarën, duke vizituar fshatrat sicilian ku e kanë origjinën familjet Palermo dhe Musacchia nga rrjedhët e gjyshi i saj. Ky kuriozitet e ka lidhur tani me kushrinj të shumt që ende ndjekin traditën arbreshe në Itali. Për ata që ende nuk e kanë realizuar ëndrrën për të vizituar fshatin e të parëve, festa e nëntorit merr një rëndësi të veçantë. It's tradition, my great-grandfather. Është tradita që ka kaluar nga stërgjyshrit, tek gjyshrit, tek babai e tani tek unë. Një traditë që i ndihmon këta banorë të New Orleansit të kujtojnë udhëtimet e arbreshëve shekuj më parë drejt Italisë dhe të paraardhësve të tyre drejt një jete të re në Shtetet e Bashkuara. Për Zërin e Amerikës, Ardita Dunellari, New Orleans. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Të ndahemi, natë e mirë dhe mirupafshim.